E kush nuk thotë se do legun? Merë dhe që një bë pazarin. Shkje si ta kapësh. Dhe bësh pazarin. Na pa t'ja 10.000 lekë, që do? Do i 10 apo 10? 10 do? Po këto tjerët? Do i 10? 62 parë, që po kjeri? Apo do këte? Na! Shoqe! Pam, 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 pam! Pam, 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 pam! Pam, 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 sa rrugë hiq. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 na, na, na. Na, t'ja 10.000 lek. Na, 10.000 lek. Lejet e së për t'y, na këte. Do, se do. Na. Që të bjesh? Djath, kos, vez, gjiz. Bili, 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 bili. Kape, kape, kape. O, shoj që allot mindek shkymi. Na. E do se do?